Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Nëse do të pyesim se kush është një nga banorët më aktiv të këtij edicioni, padyshim që përgjigja do të ishte këngëtari Luiz Ejlli. Ai është mjaft aktiv në shtëpi me batuta, shaka, ngacmime, herë dhe debate, kështu ai shpesh cilësohet si llafazani i shtëpisë. Banorët me batutë shpesh e pyesin se kur do të pushoj, ose a lodhet duke folur, e po mund të duket e pabesueshme, por ka pasur një periudhë në jetën e tij kur ai nuk flishte fare. Vetë këngëtari ka rrëfyer në një bisedë me banorët që prej sikur ka lindur deri në moshën 4 vjeçare nuk ka folur asnjë fjalë, madje nuk ka lëshuar asnjë tingull nga goja e tij. A e dini ju se unë kur kam lindur, që kam qenë i vogël, nuk kam zjerë asnjë tingull, as nuk kam folur deri në 4 vjeç? U shpreh Luizi, banorët më njëherë u kthyen me batuta se kjo është arsyeja pse ai flet kaq shumë në ditët e sotme.